Brenda muajit maj të këtij viti, qeveria angazhohet të heqë qeset plastike mbajtëse nga përdorimi. Kjo nismë vjen prej shqetësimit të krijuar për ndotjen që ato shkaktojnë në Mjedis, pasi pjesa më e madhe përfundoi në Lumenj, vend depozitime të hapura, landfille apo incinerator. Sipas shifrave të Ministrisë së Mjedisit, mesatarisht një person përdor rreth 3 qese në ditë, që përkthehet në total në afro 3.2 miliard qese në një vit. Përdorimi i tyre sot shihet si i pashmangshëm nga blerësit, por ata bëjnë thirrje që të ketë vullnet për zëvendësimin me trasta apo qese prej letre. Qese plastike? Nuk i kam shumë qef, po ç'të bëj? Jo, po si të bëj pazar, si të tregtoj? Ti shmange. Vendimi mirë, po sa do zbatohet. Ti me zik amortizohet. Është faktor për ndotjen e ambientit, po. Për ushqimet, ja, kam torbën. Ndërsa për këto fruta perimet, në çdo dy portokalla ose dashur ishi detyruar t'ma japi mua qesen. Por komuniteti i biznesit që prodhon, importon dhe tregton qese plastike, shpreh rezerva për projekt ligjin që është ende në diskutim. Ata kërkuan në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese që propozimet e tyre të merren parasysh, me qëllim që investimet në miliona euro të bëra nga 27 kompani që operojnë në këtë treg të mos hidhen poshtë. Trashësia spesori qeseve plastike të rënda, shumë përdorimshme, nga 35 mikron që e lejon ligji aktualisht, të bëhet në 50 mikron për anë. Për arsye që të rritet ripërdorueshmëria dhe në momentin që ato mbyllin ciklin e jetës, të kenë një pesh më të lartë, gramatur më të lartë që të ngjallin interes për grumbullusit që i çojnë drejt kompanive të riciklimit. Bëhemi vendi i parë në Europë që të propozojmë që qeset plastike shumë përdorimshe të prodhohen me 100% nga material të ricikluar. Të gjithë operatorët e këtij sektori kanë rënë dakord, kanë pranuar faktin që brenda një viti të gjithë ato që nuk kanë një linjë riciklimi të plastikës ta instalojnë një të tillë. Sipas draftit të qeverisë, pas një qershorit përdoruesit e qeseve plastike do të gjobiten me 30 deri në 100 mijë lekë. Ndërsa bizneset që importojnë qese plastike do të penalizohen me 1 deri në 1.5 milion lekë gjoba.